Mandoj, sepse e di që është fake. Çfarë avantazhi mundet me pas lideri? E kam kuptu i gjokë ty, Sfida gjana. Ndan njerëzit. Naj zinxhir, naj sen? Dashuron vërtet, A Mateo? A ka ndodhë? Kurse ti, Artan, ti për mu dashuron vërtet. Po ti, këtu mrena, ndaloj, ndaloj. Pse preferon të bësh këtë lojë të flliqur, edhe të mbështesësh njerëzit më ordinere në këtë shtëpi, edhe të bësh pal me ato? Je bë pal me njerëzit më të flliqur dhe më të degeneruar që ti vetë i ke dënu. Si ka mundësi që ti e ke dënu mirin edhe rri me mirin? Kaq më kthe përgjigje. A je burr të kthesh përgjigje? A je burr të kthesh përgjigje? Mirin, ti i pari që e ke dënu, i ke shajt lojën, si bësh pal me mirin? Ti bësh pal me mirin dhe ti qesh me mirin kur Rogerti ofendon gocat e shtëpisë. Ti. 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 Ndizmi. Më thash mbyllë gojën. Po, dhe ka për ta mbyllë gojën kur s'flasi pa drejtësi. Ajo dhe gjithë juve, qa jeni? Gjithë juve qa jeni? Me radhë. Ndize mikrofonin, Artan. Dhe gjithë kur të flisni pjesëlliqe duhet ja them. Gjithëve, një nga një. Ndize mikrofonin. O, gjithëve një nga një. Sa e nxjerrni pjesëlliqe nga goja? Gjokë, mbyll më gojën aty ti. Sa herë të flisni pjesëlliqe, atë përgjigje do merrni. Jo, ti nuk mund t'i thosh Tanit ashtu. Sa herë të Ti pse i flisni përmend moshën pjesëlliqe, Tanit? Aman, një se për moshën që ka Pse ja Tani, përmend duhet na moshën? tregoj këtu mrena karakter dhe moral. Po tregon inmoral. Po ku e tregoj? Shpjegoja çik Po ti fjalën. e para bashkë me Mas Tanin që shpjegoj kur shajnë gocat këtu mrena ti i mbështet. Qa po thu more djalë? Po. A jen terezi? Shumë terezi. Kur? Shumë Kur? terezi Nga edhe- mbështetun sharjet e vajzave. U, sa herë, Kur? sa herë. Kur, Tu pra, ma shajnë thuj, gocat me dhe tha ti kjo. qesh. Sa herë Rogerti këtu ofendon femrat ti qesh. Kjo është teoria jote Shohin njerëzit me ty po të pëlqeu, shpifje, ty apo je me grupin e ty në shpifjeve qofse të pëlqen kjo që Ti je me tregon, grupin e- Lela ti a ka harron çka kamera bën këtu shohin. atysh. Kamrat Ti në shohin çdo atë që moment, ti je tu shpif. Ti në Tani, çdo moment kamrat tregon shohin turp atë që duke tu nejt shpif me ti, o Rogertin Mateo. edhe duke mbështetur Kush? njeriu më të Asnjë degeneruar nuk e ka mbështetur që nxjerr vetëm vrer nga goja. Ti e pa. S'është koshiente çka bën kjo Ti rri me Rogertin se ai të fut lojë, të bën Çdo me lajka, thonë imoral. edhe ti do Po ti të qa bësh bën një këtu? Selin dyshi, edhe ai do të bëhet mirë dyshi. Jezu Ja që jeni ju. Krisht, qoftë larg, Një vetëm për si fotokopje Selin shëmtuar. s'do mu bo. Jeni O, fotokopje Zoti shëmtuar. ma, qoftë larg, vetëm si Selin, larg, Ti si e larg, bën larg, shpe- larg. Jeni larg. fotokopje e Unë e luftoj shëmtuar Selinin, e se atij Selin ja çifti. shpejt. Jeni fotokopje e Është shëmtuar e atij po, çifti. Përveç kreveti. Jeni shumë Ajo ka nis nga kreveti. Jeni shumë kopje shëmtuar, Me atë Ela. s'flas fare. Jeni shumë kopje Çdo me thonë shëmtuar. imoral, njëri imoral. Ti s'ke moral o Tani. Imoral. Ti s'ke moral. Jo moral, Po, po, imoral. imorale. A e kuptoj Po, çfarë morale. thot? Ti Amoral. thot ke mbështetur Po, Rogertin amoral. në ofendimit ndaj Çdo femrave, që moment. është e pabesueshme dhe Në një çdo përshtatje moment. gjë. Ke tregu zhvillim Në çdo të ulët moment. intelektit Dhe tënd imoral. personal Në këtu. çdo moment Imoral, përkraje. Ti.